garanton një numër të mjaftueshëm për votimin e qeverisë re të Republikës Kosovës. Partitë politike tash duhet të reflektojnë edhe në raport me fjalën e qytetarit. Ministër Shqipënëzima prej Kallxo.com, po besoj që e pret në edhe jo që këna me ju pyet për çështje më të rëndësishme, tash është të konstituimit të institucioneve të reja. E dëgjum kryeministrin që foli sot para fillimit të mbledhjes së qeverisë dhe foli për rëndësinë e konstituimit të tre institucioneve, fillimisht kuvendit, pastaj të qeverisë edhe të zgjedhjes së një presidenti të ri. Po do më ditë, a keni komuniku edhe ju me lëvizjen vetëvendosje, cilat janë hopat, a preferohet një koalicion ma i gjerë edhe për çështjen e zgjedhjes së qeverisë edhe të konstituimit të kuvendit, apo do të synohet një marrëveshje me partitë të tjera jashtë koalicionit që vetë se është tashti në qeveri, apo vetëm për me zgjedh një president? Falenderoj shumë për pyetjen. Këtë që unë mund të them është që grupi multietnik që është i përbërë prej 8 ose 9 deputetëve janë të gatshëm edhe të interesuar që sa më parë bashkë me fituesin e zgjedhjeve të shkojnë dhe të i formojnë institucionet e Republikës Kosovës, kështu që kjo garanton një numër të mjaftueshëm për votimin e qeverisë re të Republikës Kosovës. Kjo është e tëra që mund të thamë në këtë aspekt. Zgjedhjet i mbajtëm, ato prodhuan një rezultat që është përafërsisht i njëjti me rezultatin e kaluar, kështu që qytetarët presin që sa më parë të ketë institucione, sa më parë të kemi qeverinë e re, sa më parë të kemi kuvendin funksional, po edhe të kalojmë këtë krizën e zgjedhjes së presidentit. Po besoj që qytetari ka folë dhe partitë politike tash duhet të reflektojnë edhe në raport me fjalën e qytetarit.